Për me qëtan nga Zvicra sot, kam një lajm të mirë. Për derisa Gjermania po lufton për të siguruar nivelin e tanishëm të pensionet, që edhe ashtu nuk është i lartë, pensionistët në Zvicër së shpeti do të marrin 13 pensione në vitë. Kështu kanë vendosur vetë Zviceranët në një referendum të mbajtur në filim të muajt mars të vitit 2024. Përfutjen e pensionit të 13 dhjetë në vitë kanë votuar mbi 58%, ndërsa kunder ishin më pak se 22%. Më rëndësi është, po ashtu të thuhet se përfutjen e pensionit të 13 në Zvicër kanë votuar edhe shumica e kantoneve në këtë vend, sepse këtë propozim të sindikatave e kanë mbështetur shumica e 16 kantoneve nga 26 sa ka Zvicra. Kështu që pensioni i 13 në vit në Zvicër do të futet në fuqi në vitin 2026, në gjashëm si edhe rogat e 13-a në vit të cilat jepën në shumë kompani, jo vetëm në Zvicër, por edhe në disa vendet tjera të Europas. Siguracioni i pensioneve, avivo, kumtoj se kjo është një dit historike për këtë vendonëse, që tani është e ditur se kërë referendum do të hapë edhe shumë dilema dhe probleme, sepse akoma nuk dihet se si do të financohet pensioni i 13. Si do qoftë, pensionet mesatare në Zvicër aktualisht janë 2450 franga, që i bie 2470 euro për personat që jetojnë vetë, ndërsa pensionet mesatare të çifteve janë 3675 franga apo 3854 euro. Ndërsa në Gjermani, sa për krahasim, pra, pensionet mesatare janë diku rreth 1300 euro. Por të kuptohemi, në Zvicër edhe çmimet janë shumë më të larta se sa në Gjermani dhe gati në të gjitha vendet e tjera të Evropës. Ndaj, shtetësit e Zvicrës kanë kërkua që si pasoj e rritjeve të e për të mëdha të qmime me kohët e fundit, të shtohet edhe një pension tjetër dhe të merën 13 pensiona në vetë. Për shtetin kjo do të thotë se në vetë do të ketë më shumë se 4 miljard frangë a shpenzime në vetë, për këtë pensionin e 13. Pra, pikërisht, për shkak të këtyre shpenzimeve, qeveria dhe parlamenti kanë vendosur më parë që të mos pranohet kërkesa për futjen e pensionit të të rëmbëdhjet. Por, populli në referendum me kërkesin e sindikatave vendosi ndryshë, ndërsa politika tani duhet të gjej rrugën më të mirë për zbatimin e këti vendimit të populli dhe për financimin e pensionet të trembëdhje. Deri tani, nuk ka ndonjë një vendemi shtetashur, por ka propozimet të ndryshme e njëri për i tyre është edhe rritja e tatime. Dhe ndryshe, në të njëti në referendum është hedhur poshtë edhe një propozim tjetër, propozimi i liberaleve për rritjen graduale të moshës të talis në pension në 60, e 60 vjet e 6 vjet. Gati 3 të 4 të, të e pjesmarsve në referendum e kanë hedhur poshtë të ide, E t'ju kujtoj se në Gjermani do të rritet gradualisht mosha e daljes në pension dhe në 67 vjetë. Në gjashëm është situata edhe në Island dhe në Norvegji, ku mosha po ashtu është 67 vjetë e, e daljes në pension, në Britani të madhe dilet në pension me 66 vjetë, si kur edhe në Irland, në Danimark, Austri, Belgjik, Spanj dhe Poloni, mosha e daljes në pension mosha zyrtare, pra është 65 vjetë, Në Francë, mosha e daljes në pension është rreth 62 vjeç, ndërsa në Itali në pension mund të dilet madje madje edhe me 60 vjeç. Por në Francë ka pasur së fundi protesta për shkak të planeve të qeverisë për ndryshimin e moshës së daljes në pension dhe këtu akoma vërtet ka mos marrveshje, po e them sepse në shumë vende për shkak të rritjes së jetëgjatësisë dhe për shkak të mungesës së punëtorëve në veçanti punëtorëve të kualifikuar për të cilët kemi biseduar kaq shpesh këtu, po mendohet për rritjen e moshës së daljes në pension. E përfund, edhe një informacion shumë e rëndësishëm për mendimin tim. Gjermania është ndër vendet ku në pension merret më së paku krahasuar me rrogat gjatë kohës së punës. Kështu për shembull, pensionet në Gjermani janë vetëm rreth 48% e rrogave mesatare. Në Francë pensioni është mbi 74% e rrogave mesatare, ndërsa në Itali shkon ma dje 93% e 3, 2% e rrogave mesatare. Por mos t'ju lotë i për me këto shifra, sepse edhe kjo të regonë se sistemet e pensioneve në vendet e bashkimit e Europian janë bërtet shumë të ndryshme, si kur edhe rogat që dalojnë shumë e zvete, mirë po të mbetimi të këzvizra, me që tanë atje do të mund të marrin pra dhe pensionin e 13 nga viti 2026 e si do të financohet kjoj pension, mbetet të shijet, kjoj është problemi i shtetit të një. Unë i falendrej shumë dhe ju uroj ditë të mbarë ku do qeni. Mjero pashëm se shpeti me informacionet e tjera.